Përshëndetje tonë, mirë se ardhët në një video. Faleminderit World of Warship për sponsorizimin e kësaj video. World of Warship është një lojë e shkëlqyer. Tamam një lojë që më pëlqen mua, që lyp shumë taktik edhe që mundem me lujt online, plus ka një të mëdha historike, ka betejë shumë të mëdha, mundem me lujt kundër lojtarëve të tjerë, edhe më normal mundem me lujt bashkë me shokët në ekipe. Ka plot harta të bukura edhe ka mbi 400 anije. Regjistrohu nëpërmjet linkut që e ki poshtë në description edhe kime fitu një pako të veçantë me vlerë 25 eurove. Nëse ti regjistrohesh tash me një herë nëpërmjet linkut, kimi fitu 200 doblonca, 2 anije të mëdha super të fuqishme, 2.5 milion kredita, 7 dit premium account. Edhe kjo është veç valide nëse shkoni që tash në link edhe regjistroheni. Ok, dje ma jena orë këtu në lojë, mas pari për në qëtë me selektu anijen cilën dona na është Amerikës, po nuk dija mundem me zgjidh këto. Gjerman kena edhe prej Japonis. Ajde për marim Gjerman me Gjermanin a mas të ofër shtu. Me Gjermanin a shumë ofër. Dime, ooo. Rë. Do më thënë që kjo të shania. Edhe, që kjo të shania, edhe, si që shpeshaun e këtu mu edhe me ndreq, me rë, edhe, ooo, shift, ajde, pi, mëse shumë lërë kjo, aha, qëtu? Qëkjo ko me kap? Qëkjo ko me kap? A, për pak, që qëtash, kjo një 100% e ko me kap? Yes! Uuuu! Edhe një, edhe një, edhe! Kape, kape, kape! Uuuu! Super para, për duke pak me. Repert, aaa, ko këna të e ndalë. Edhe pak edhe e si kjo. Edhe pak, veç edhe një pak. Tash, që kjo është e që lipet? Pa, prish, tash se lo. Shkoj një, yes. O, ton këto anije. Vesh në levizje duhet me bëllu këtu. Valla kena me të qa. Bra. Jum të shkur e thëmre. Qa, shtu vesh edhe pako. Oho! Edhe një e kena. O, që kjo loja ka njësë me më interesu. Qëta është pak ma shumë, ma dhe shkojmë repair. De, max me këtuj, max. Këtëve që dhe një o ka na ik. Me shift kjo ka shumë a mirë me gjujt. Kure prek një shift një në bënë zoom. Ouuu. Hajde. Që kjo është? Që ku i kena edhe hartën që të pusht. Dume thonë edhe dy anije i kena tynve. Gati është. Edhe që kjo është. Ska babes. Qfar muzike e mirej. Back to port. Më thonë tash që nga dalë. Aha, du më thonë avyn dy ndeshje për me hypë level manel. Që që shështë kjo, me njëra dëna me shku battle. Së presim kur gjëreq, direkt po shkojmë aty djema.
Qëve që ka nisë, qërë sa largë, qërë. O! Te a? Më standin. Kape, kape. Që të duhet me gjujtë? Ajde, kape, kape, kape. O, e kape mjo. Qfarë lufte. Qëta, qëta nga duhet mas pari me ekë? Bra, që kjo është? Ja kena gjithë këta... Dyjet, dyjet me mujtë me angulli, që ashtë? Uuu, të e smokë jena qëta është asha? Veç në kanë qoha. Unë e ku këna me një janin e temen qëtu. Mësë më delë për para. O, mësë më delë për para. Lem të kaloj qështu. Lem të kaloj të japi. Hade. Ku... Qëta kena me qatash? Qaj është? Që kuj kena? Ooooo... Unë zdu me dalë mua prej kësaj loje, hiq. Që ku unë dalë një venda? Ta shë kena në zonë dhe atë veç nga duhet me këshirë mos përna vjenë dhe kushë dhe pimbasit. A së ka dina jo që më të japë tonë këto pluma, tonë këto granata. Qa ashtë? A luft, a babë, më kishë pa marë mali për... Aja është mirë se më të shku direkt. Edhe pak i vynë që sajnë, a veç edhe pak i vynë. Shkoj kjo, edhe pak shkoj, edhe njëve shkoj, shkoj, shkoj. O, yes. Që kjo është? I komarë kësi anijet vjetra, që ka ikë, bo për tëri. Kuj ka dënë me ikë zemërë. Vdekje së më një ikë. Vdekje së më një ikë, ku që të ka mirë me lujtë, ka me shokë. Qa është? Po ndalë nga pishtujtë, e kena kapta shumë. Shkaj edhe kjo. Që e njok, dy kuqe në basë, këthoni, këthoni, këthoni. Edhe katër anije i kena të kuqe. Tri anije. Hajde. O, janë aty masakruje. Që sa shpejt janë aty i hektash. Se e na shumanije. Eci edhe kjo për zvicëve. Së mund në tas me mbrimur i paru kjo. Bal për bal djema. O, lëshoja! Që e jam jo kam gjune, o, budal mërë kjo. Edhe dy kjena.
El 2 kena. Nën kilometra. Ai me gjujt e gjun, po s'ka shansa mira përmbi veç me gjujt qëtu t'i ka. O! E kapi pasha zotën e! Shka da. A do t'me bo pusht tashna. A ta e t'u i marrë flamurin e ku që t'u i bo green. A neve na vynë gjitha që ta me hek. Lërgë është. Qëtu t'i ka do t'mja fut. Tjeqe, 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 op, op, op. A. Hajtë se të eshëm në mbas. Po hajtë një push mërë ej. Po getë fitum. Ja umurëm. Ha! Ja umurëm. Ta shkena marrë një anije matë marrë djema. Nësi u ka përqy që kjo video erë që kjo loj linkin e kini në description. Mundeni me dërmandu duke klikuar linkin erë mos haroni. Shkur një koment a ju ka pëlqy ajo që kjo video. Shijem video në arshme.